Ju përshëndes të gjithëve nga studio lajmeve në televizionin kombëtar Klan News. Do të jemi së bashku në këtë edicion informativ të orës 9 në mbledhjen e Këshillit Ekonomik Kombëtar. Kryeministri Edi Rama tha se synimi i shtetit shqiptar është të rrisë investimet e huaja deri në 4 miliardë euro. Teksa foli për politikat mbështetëse ndaj bizneseve, kreu i qeverisë njoftoi se Shqipëria do të ketë dhomën kombëtare të biznesit, ku secili prej subjekteve do të ketë detyrim të regjistrohet. Rritja investimeve të huaja në vend ishte synimi i kreut të qeverisë shpalosur në takimin e radhës në Këshillin Ekonomik Kombëtar. Pritshmëria është që vlera e këtyre investimeve të shkojë deri në 4 miliardë euro. Pa diskutim që ne kemi një potencial për një rritje të mëtejshme të investimeve të huaja dhe synimi im është të ngjitemi në 2, në 2.5, në 3, në 4 miliardë. Teksa foli për politikat mbështetëse ndaj bizneseve, kreu i qeverisë njoftoi se Shqipëria do të ketë dhomën kombëtare të biznesit, ku secili prej subjekteve do të ketë detyrimin të regjistrohet. Pa i u hequr askujt të drejtën që të bëj çfarë organizimi të doj në punë e ti, duhet të imponojmë detyrimin që e regjistrimit në dhomën ekonomike kombëtare, siç e kanë të gjitha vendet demokratike për hir të vërtetës. Sipas guvernatorit të bankës Genseko, Shqipëria ka ecurin më të mirë të kreditimit në rajon. Niveli i kreditëve të këqija, kreditëve për probleme ka rënë nga 25% në 4.7% së fundi dhe praktikisht ecuria e kreditimit është e mirë, pra ne kemi një rritje kreditimi në nivelin e 10% mbi bazë vjetore, mesatarisht flas për vitet e fundit. Qeveria pritet të miratojë gjatë javës së ardhshme detajet në lidhje me instrumentin e garancisë sovrane për sektorin e industrisë përpunuese fason. Reforma zgjedhore do të jetë prioritet i grupit të punës së Kuvendit të Shqipërisë të përbërë nga përfaqësues nga opozita dhe majoranca. Tre anëtarë të opozitës dhe tre të majorancës do të bashkëpunojnë për të miratuar ligjet me shumicë të cilësuar. Pas marrëveshjes mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, është konstituar këtë dhënë grupi i punës në Komisionin e Ligjeve, i cili do të shërbejë për dialogun mes palëve për ligjet që kërkojnë shumicë të cilësuar votash në parlament. Grupi i punës i përbër nga 6 anëtarë, 3 të opozitës dhe 3 të majorancës, në mbledhjen e parë listuan disa nga çështjet mbi të cilat do të punohet në mbledhjet e ardhshme, ku prioritet mbetet reforma zgjedhore. Demokrati Uerd Bylykbashi thotë se përparimi i punës për zgjedhoren është vetëm çështje e vullnetit politik. Gjithmonë reforma zgjedhore ka qenë çështje e vullnetit politik. Nëse do të ketë vullnet nga majoranca, sigurisht angazhimi unë është i plot, do të përcaktojmë dhe ekspertët e palëve në mënyrë që kjo punë të jetë plot jo vetëm në aspektin politik, por edhe teknik. Damian Gjiknulli u shpreh se në këtë grup pune mund të bëjnë propozime për reformën zgjedhore edhe deputetë të tjerë, të cilët nuk janë anëtarë. Në këtë grup pune janë të përfshirë edhe deputetë të tjerë nëse dëshirojnë të marrin pjesë për çështje të caktuara, për të pasur opinionin e tyre. Do të thotë çdo deputet i Kuvendit të Shqipërisë, aq më tepër ata që përfaqësojnë rryma apo forca politike, janë pjesë e këtij grupi. Gjiknulli pranon dështimin e komisionit për reformën zgjedhore, ku ishte bashkëkryetar. Komisioni e mbaroi afatin, nuk arriti gjë. Tash disa mund ta quajnë dëshim, disa mund ta quajnë mosrealizim. Kjo është çështje sematike gjyqësore. Partia Demokratike drejtuar nga Basha refuzoi që të ishte pjesë e këtij grupi pune, dhe pse grupi parlamentar i Partisë Demokratike i ofroi një vend. Në këto kushte, opozita caktoi si anëtare të tretë deputetën në dhuratë Çupi. Grupi parlamentar i Partisë Socialiste i ka adresuar një kërkesë kryetares së Kuvendit për krijimin e një komisioni të posaçëm parlamentar me fokus koordinimin dhe mbikëqyrjen e të gjitha përpjekjeve institucionale për të luftuar dezinformimin dhe format e tjera të ndërhyrjes së huaj në proceset demokratike në Shqipëri. Kjo nismë për të luftuar dezinformimin dhe ndërhyrjet nga aktorë të tretë që kërkojnë destabilitet po ndërmerret nga të gjitha vendet e NATO-s. Kryeministri Edi Rama përmes një statusi në rrjetet sociale thosë se shumë e rëndësishme të vizet me shpejtësi. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ju rikthye sot çështjes së Zibrakës, duke akuzuar sërish vëllain e kryeministit Edi Rama si të lidhur me grupin që kishte ngritur një laborator droge. Bardhi tha se ka prova nga sistemi Teams që sipas tij vërtetojnë se Olsi Rama ka udhëtuar së bashku me Genci Xhixhën. Për këtë arsye ai kërkoi SPAK-u ta rihetoj këtë çështje. Për këtë akuzë reagoi Olsi Rama, ai i cilsoi
pifje dhe thot se ato lidhen me pozicionin politik të vëllait të tij, kryeministrin Edi Rama. Kush më nje e di sa i pastër jam dhe sa kjo balt nuk më përket, ndaj dhe nuk kam dashur ta hedh mbrapsht. Un kam njohur në distancë një nga personat në fjalë, po as pak atë për të cilin me ai zellë dëshirë më akuzon ky kanakari i atij sharlatanit famkeq që na ka sulmuar me qindra herë familjen, ndërsa tashmë bën prokurorin politik për një çështje të hetuar dhe të gjykuar që nuk kam kurfar lidhje, shprehet Olsi Rama në reagimin e tij. Gjukata e posaçme me urdhër të SPA ka pranuar kërkesën për 9 masa sigurie, por ish zyrtar të Bashkisë së Tiranës dhe biznesmen me akuzën e korrupsionit dhe shkeljes së barazisë në tendera. Mes tyre janë edhe 3 ish drejtorë, gjithashtu ata akuzohen edhe për fshehje të pasurisë. Pas denoncimeve të bëra nga opozita, Prokuroria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka dëshuar 9 masa sigurie për ish zyrtar të Bashkisë së Tiranës në lidhje me dosjen 5D, 3 prej tyre arrest me burg, ndërsa 5 zyrtar me detyrim paraqitje. Mes të arrestuarve janë dhe ish drejtori Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit në Bashkinë e Tiranës, Mariglen Qato, dhe ish drejtori i usjellës kanalizimeve Redian Molla. Sipas PAK, një kompani e drejtuar në mënyrë të fshehtë nga Mariglen Qato dhe Redi Molla ka fituar që prej vitit 2016 deri në vitin 2020 tendera në kundërshtim me ligjin nga Bashkia e Tiranës dhe institucionet të tjera në varësi të saj. Në kuadër të të njëjtit hetim, një masë e dytë sigurimi u lëshua edhe për Taulan Tushën, ish drejtori përgjithshëm i planifikimit të punëve publike, me dyshimet se ka shkelur barazinë në tendera duke favorizuar kompaninë Mariglen Qatos dhe Redi Mollës, 5D Konstruksion. Tusha ndodhet aktualisht në qeli për shkak të hetimeve për inceneratorin e Tiranës. Me anë të një njoftimi zyrtar, SPAK thot se hetimet e kryera treguan se nga viti 2016 deri në 2020, gjatë kohës që Redi Molla mbante detyrën e drejtorit të përgjithshëm të shoqërisë ujësjellës kanalizime Tiranë, kjo shoqëri ka marrë pjesë edhe shpallur fituese në shkelje të rregullave të prokurimit publik në 7 tendera të shpallura nga ujësjellës kanalizimet. 4 tendera të tjera, njëta kompani i ka fituar në kohën kur Mariglen Qato mbante detyrën e drejtorit të departamentit mbështetës pranë ujësjellës kanalizimeve të Tiranës dhe autoritet kontraktor ishte kjo e fundit. Ndërkohë SPAK thotë se ish zyrtarët e bashkisë Taulan Tusha dhe antarët të komisioneve që vlerësonin tenderat kanë shkelur rregullat në disa raste duke favorizuar kompaninë Qatos dhe Mollës. Në shkelje të ligjit, prokuroria thotë se kjo kompani gjithashtu ka fituar tendera edhe nga Tirana Parking dhe Klubi Sportiv Tirana. Hetimet për këtë çështje nisën nga një kallëzim i Partisë Demokratike. Ish ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa lexoi për më shumë se 7 orë gjysmë në zyrat e SPAK aktet e dosjes së timore ndaj tij për koncensionin e sterilizimit. Beqa sqaroi se nuk pranoi të paguante vlerën prej 10 milion lekësh për ta marrë aty me vete. Për gati 7 orë gjysmë, Ilir Beqa u ngujua në mendiset e prokurorisë së posaçme për të lexuar aktet e dosjes. Këtë vendim ish ministri i Shëndetësisë e mori pasi nuk pranoi të paguajë tarifën prej rreth 10 milion lekë të vjetra për të marrë dosjen me 700 fashikuj, edhe pse ai është i akuzuar nga opozita për abuzime me përfitime miliona euro në shëndetësi. Pas daljes nga SPAK, Beqa sqaroi se ka bërë kërkesë të pyetet sërish nga hetuesit. Kemi bërë njohjen me dosjen. Ju e dini, dosja është 700 fashikuj, unë dhe avokati sot bashkarisht arritëm të shofim 15 fashikuj t'il, dosja është voluminoze, por ligji lejon vetëm 10 ditë për këtë proces. Në vazhdim po të drejtave që kemi paraqitur memot, si që thash para 10 ditësh, kemi bërë kërkesa për veprime shtesë hetimore që nuk janë të pakta, dhe gjithashtu, po, në përshfrytëzim të drejtave, kemi bërë kërkesë që unë të jap deklarimit e mia dhe të pyetem përsëri nga hetuesit. Dita e premte është afati fundit që Beqa mund të dorëzojë pretendimet për hetimet e prokurorisë para se dosja të paraqitet në GJKO për nisjen e gjykimit. Ish ministri është zyrtarisht i pandehur për dosjen e koncesionit të sterilizimit, ndërsa më 18 mars ju komunikua dhe akuza shpërdorim detyre. Për sterilizimin janë marrë të pandehur dhe 8 të tjerë, mes të cilëve ish zëvendësi i tij në Ministrinë e Shëndetësisë Klodian Rrepaj dhe biznesmeni Li Rrapaj që mori koncesionin e sterilizimit të dy në burg që prej gushtit të kaluar. Gjykata e posaçme ka urdhëruar SPAK që të nisë hetimet për ish kryetarin e bashkisë së Kavajës, Elvis Roshi për 10 zyrtarët dhe 10 zyrtarë të tjerë
Kallëzimi është dorëzuar në 2015 në Prokurorinë e Durrësit nga kontrolli i lartë i shtetit. Ata akuzohen se i kanë shkaktuar shtetit një dëm ekonomik për 33 milion lekësh apo 230 mijë eurosh. Sipas KLSH-s Roshi, dy drejtorë të bashkisë, dy ish drejtorë, tre përgjithë sektori dhe tre punonjës të tjerë të kësaj institucioni kanë bërë shkelje të shumta dhe kanë kryer veprime në kundërshtim me dispozitat ligjore në fushën e urbanistikës. Nga auditimi i KLSH-s janë konstatuar një sër parregullsish dhe shkeljesh të dispozitave ligjore e nën ligjore në fushën e urbanistikës dhe prokurimeve të fondeve publike. Kjo çështje është pushuar nga Prokuroria e Durrësit, por tashmë GKKO ka urdhëruar rihapjen e saj. Pesë të rinj u kapën duke transportuar armë nga Shkodra në Tiranë dhe do të qëndrojnë në burg deri në përfundim të hetimeve. Ata dolën në ditën e njëjtë para gjykatës së Tiranës, ku ju njoftua edhe masa e sigurisë me burg. Gjykata e Tiranës ka lënë në burg 5 të rinj të akuzuar për trafik armësh. Denisa Halilaj, Denis Hasaj, Marian Hasaj, Redinika dhe Sabian Hasaj u arrestuan para disa ditësh. Ata po udhtonin me dy makina nga Shkodra drejt Tiranës, ku në njërin prej tyre kishin 4 Kalashnikov, 5 pushk dhe armatime të ndryshme. Dy shoqë armët do t'u shiteshin grupeve kriminale në Tiranë. Grupi hetimor është duke këshyrur në mënyrë të detajuar celularet e tyre për të zbardhur prova të tjera për veprimtarinë kriminale. Armët e sekuestruara rezultojnë të jenë të vitit 1997 të magazinuara që në atë kohë, por janë aktive dhe në përdorim. Të rinjt kanë mohuar gjithashtu të tregojnë edhe kujt kanë marrë këto armë dhe kujt i përkasin. Vajza e grupit, Denisa Halilaj, ka qenë më parë efektive e policisë së burgjeve. 22-vjeçarja ka deklaruar se nuk kishte dijenjë për armët. Ajo u ka treguar hetuesve se grupi djemve i kishin thënë se do të shkonin në Tiranë për të shoqëruar disa persona dhe nuk i është thënë se do të shisnin arsenal armësh. Gjithsesi, gjykata nuk është bindur nga ky version i saj, duke e lënë edhe atë në qeli ashtu si katër djemt. Policia del në teren për të parandaluar mbjelljen e kanabisit. Me nisjen e sezonit të kultivimit, policia ka angazhuar në të gjithë vendin policë dhe mjete logjistike kundër këtij fenomeni. Në prag të nisjes së sezonit të kultivimit të kanabisit, policia e shtetit ka hartuar një plan operacional me qëllim parandalimin e këtij fenomeni. Kontrollet janë urdhëruar të kryhen në ambiente të mbyllura dhe të hapura, konkretisht në sera, magazina dhe objekte, ish objekte ushtarake, banesa të braktisura, stane apo dhe stalla bagëtish. Një prej udhëzimeve është dhe kontrolli i të gjitha vendeve të cilësuara me risk apo vendet ku vitet e kaluara është tentuar të kultivohet kanabis, si dhe të bashkëpunohet me OSHE-n apo drejtoritë e ujësjelljes kanalizime. Për realizimin e planit operacional në rang kombëtar janë të angazhuar të kryejnë veprime mbi 1800 efektiv policie të drejtorive vendore dhe të kufirit të ndarë në rreth 400 grupe kontrolli. Në dispozicion të tyre janë vënë kamera, dylbi, dron, rreth 300 automjete policie si dhe mjete lundruese. Pjesë e planit operacional kundër kultivimit të kanabisit pritet të bëhet edhe Guardia di Finanza, ashtu si vitet e shkuara do të ketë një monitorim ajror të të gjithë territorit të Republikës së Shqipërisë. Vëzhgimi nga ajri i policisë italiane është planifikuar të nisë në muajin maj. Një prej porosive më rëndësi është zbulimi i vendeve ku mbillen farat në kubik. Në fshatin Luarz në Velipoj, të njëjtën u sekuestruan mbi 37.000 kubik me fara dhe fidan kanabisi. Policia e Shkodrës sekuestroi një automjet dhe një traktor si dhe sende që i shërbenin kësaj veprimtarie kriminale. Përgjigjes për kubiket dhe farat e kanabisit dyshohen dy persona, njëri prej të cilëve ra në pranga ndërsa tjetri u shpall në kërkim. Ministri i Brendshëm Tauland Balla teksa përgëzoi policinë e Shkodrës i kërkoi uniformave blu të intensifikojnë veprimet parandaluese që në momentet e para të tentativave për kultivim të bimeve narkotike. E madhe dhe Shqipëria arrisin bashkëpunimin në frenimin e emigracionit ilegal dhe shtojnë të riadhësuarit në vendin tonë. Marrëveshja mes Britanisë së Madhe dhe Shqipërisë për frenimin e emigrantëve ilegal po jep rezultate pozitive. Ministri i Brendshëm Tauland Balla bëri me dije se për poshtë 2023-shit me shifra ekstradimesh të larta, vetëm gjatë 3 muajve të 2024-s në Shqipëri janë riadhësuar 1108 persona. Këtë deklarat a i bërë gjatë mbledhjes së Komitetit të Përbashkët Mbikëqyrës, ku u bë pjesë edhe Kosova. Ne duhet bëjmë gjithçka që mundur që ky progres të jetë i pakthyeshëm, dhe po ashtu është një shembull i mirë i amplifikimit të këtyre rezultateve edhe në bashkëpunimin me vendet të tjera të rajonit, sikurse është i mirë pritur
rasti i Republikës së Kosovës. Koordinatori special i qeverisë britanike për emigracionin e paligjshëm, Stuart Skits, tha se operacionet do të zgjerohen gjatë muajve në vijim. Nuk do të jetë vetëm emigracioni ilegal, por do të jetë një rast për të forcuar marrëdhënet bilaterale, edhe gjithashtu bilaterale ndërmjet Mbretërisë Bashkuar dhe Kosovës, por edhe nëpërmjet Shqipërisë dhe Kosovës. Që është një marrëdhënie strategjike shumë e rëndësishme, jo vetëm në fushën e krimit organizuar, por gjithashtu në zonat e përgjithshme të sigurisë dhe të mbrojtjes në përgjithësi. Gjatë vitit e shkuar mes Shqipërisë dhe Britanisë së Madhe u realizuan 50 operacione riadhësimi dhe u deportuan gjithsej 2250 persona. Ata u larguan për motive të ndryshme si qëndrim ilegal, kultivim të bimeve narkotike, refuzim azili dhe falsifikim dokumentacioni. Referuar të dhënave të Bankës së Shqipërisë më i shkurt rezultoi mbar për kursimet e depozituara me një rënje prej 1.7% krahasuar me janarin ose 128 milion euro më pak. Ndërsa kredit shënuan një rritje të konsiderueshme në mbi 749 miliard lek ose 9 miliard lek më shumë krahasuar me muaj janar. Stoku i depozitave në shkurt në euro arriti në 7.27 miliard euro me një rënje për 1.7% në krahasim me muajin e mëparshëm ose 128 milion euro më pak sipas Bankës së Shqipërisë. Ecuria negative është orientuar më shumë nga rënja depozitave të bizneseve, por edhe individet që nuk kanë arritur të shtojnë paratë kursyera. Tkurja në shkurt të këtij viti erdhi nga rënja depozitave të bizneseve, korporata jo financiare private që u reduktua me 157 milion euro ose 12.5% më pak. Ndryshe nga stoku i depozitave, kredit shënua një rritje të konsiderueshme si pas raportit të fundit të Bankës së Shqipërisë. Si që vjetë re në muajnë shkurt të 2024-ës, kredit në lek shënua një total prej mbi 729 miliard lek, rritje me 9 miliard lek krahasuar me muajnë janar. Ndërsa krahasuar me një vit më parë, rritja kredive shkon në rreth 20 miliard lek më shumë, referuar raportit të Bankës së Shqipërisë. Për shkak se inflacioni çmimeve të konsumit shënoi një rënje të shpejtë gjatë muajve janar dhe shkurt, Këshilli Mbikëqyrues i Bankës së Shqipërisë vendosi të mbajë të pandryshuar normën bazë të interesit në nivelin 3.25%. Zëvendës Kryeministrja Belinda Balluku deklaroi se çmimi i energjisë nuk do të ndryshojë për furat e bukës, duke mbetur në 7.6 lekë kilovator. Rritje do të ketë për ato fatura që kanë edhe pasiçëri dhe bar kafe. 2600 furra buke që operojnë në mbar vendin nuk do të preken nga rritja e çmimit të energjisë elektrike. Nga Lushnja, zëvendës kryeministria Belinda Balluku tha se ato do të vijojnë të paguajnë 7.6 lekë për kilovator. Nuk ndryshon çmimi i subvencionuar i furrave të bukës, qëndron 7.6. Diferencim në pagesë do të ketë vetëm për ato furra që njëherazi shërbejnë edhe si pasticeri apo bar kafe. Ato fura buke që kanë pasticeri i shkon 12, po praktikisht i ulet se kanë paguar 14 lekë për kilovator deri dje, ndërkohë që ato që kanë dhe bar kafe, ta atashuar pranë furet bukës dhe pasticeris, është 12 lekë. Balluku tha se faturimet e reja do të nisin nga muaj maj. Fashat e çmimeve u propozuan nga OSHE-ja pas takimeve që u zhvilluan me shoqatën e furave të bukës. Këshilli Bashkiak i Tiranës miratoi listën e familjeve në kombinat, të cilat përfitojnë bonus qiraje pasi banesat e tyre u prekën nga procesi i rindërtimit prej turmetit. Kryebashkiak Kuvelia njoftoi se brenda verës do të hidhet edhe shorti për banesat e reja. Familjet që u prekën nga procesi i rindërtimit në kombinat do të kenë mundësi të marrin bonusin e qiras. Buxheti për ta është miratuar nga Këshilli Bashkiak i Tiranës. Si që keni parë, aty jemi shumë afër fundit, kemi pasur disa procese gjyqësore, fatmirësisht kemi fituar të gjitha. Ndoshta një mesazh për gjithë partitë politike që investohen në këto bllokime, nuk bllokohet Bashkia e Tiranës. 99% e qytetarëve shkojnë në shtëpitë e tyre, është vetëm ky 1% që është pa shtëpi që duke u vërtitur në gjyqeve me njëri tjetrin, hasin pengesat pa nevojshme. Kryebashkiaku Velia njoftoi se brenda verës do të hidhet edhe shorti për banesat e reja. Shumë shpejt besoj brenda verës ne do të hedhim shortet për gjithë shtëpitë e kombinatit që si 5 maj si kombinati pjesa e tërmetit të jetë mbyllur dhe pastaj të shqetësohemi vetëm për shpronësimet që mund të jenë
dyqane apo le themi një si biznesi që kanë qenë ato territore që do kompensohen pastaj metër katror për metër katror. Këshilli miratoi dhe listën e familjeve që përfitojnë ndihmë ekonomike, si dhe ato familje në nevojë që trajtohen me subvencionin e qiras, pasi nuk mund të përballojnë atë të tregut të lirë. Bien me 18% kuotat e specializimeve në mjekësi, Universiteti për këtë vit akademik ka miratuar 270 kuota. Në ulje janë edhe kuotat e mbuluara nga Ministria e Shëndetësisë me 27% krahasuar me vitin e shkuar. Universiteti i Mjekësisë ka reduktuar me rreth 20% kuotat e specializimeve në fushën e mjekësisë. Por rënjen më të ndjeshme të kuotave e kanë ato që janë të mbuluara nga Ministria e Shëndetësisë, e cila këtë vit nga 140 kuota që kishte vitin e kaluar, këtë vit ka kërkuar vetëm 100 kuota. Senati Akademik i Universitetit të Mjekësisë ka miratuar në total 272 kuota për specializimet afatgjata në fushën e mjekësisë, duke psuar një ulje me 18% në krahasim me vitin e shkuar, që ishin 330 kuota pranimi. Për uljen më të ndjeshme të pranimeve kanë kuotat e mbuluara nga Ministria e Shëndetësisë, e cila këtë vit ka kërkuar vetëm 102 specializant, duke reduktuar me 27% kuotat e pranimit në krahasim me vitin e shkuar. Ky reduktim i kuotave tregon se shërbimi shëndetësor publik nuk ka nevojë për më shumë mjek specialist, ndërkohë që vetëm pak muaj më parë qeveria miratoi një ligj për të kushtëzuar qëndrimin e detyrueshëm të studentëve të mjekësisë në vend për shkak të mungesës së bluzave të bardha. Kandidatët që garojnë për kuotat e mbuluara të specializimeve nga shteti bëjnë kontratë me ministrit përkatëse, dhe studimet u paguhen nga ministrit me kushtin që pas specializimeve të punojnë 3 vite ku ka nevojë ministria. Sipas vendimit të Senatit Akademik, nga 37 fusha specializimi, numri më të lartë të kuotave kanë specializimet në mjekësi familje me 30 kuota, më pas vijon mjekësi urgjencës si dhe anestezi reanimacion me nga 20 kuota secila. Nevojën më të madhe për mjek specialist në sektorin publik, Ministria e Shëndetësisë e ka pikërisht për këto specializime: mjekësi familje, mjekësi urgjencë dhe anestezi reanimator, të cilat përbëjnë mbi 60% të kuotave të mbuluara. Ndërkohë që fushat e tjera të specializimeve që kanë më shumë vende janë kirurgji e përgjithshme dhe pediatri me nga 16 kuota secila, më pas janë fushat kardiologji dhe obstetri ginekologji me nga 10 kuota, ndërsa të gjitha fushat e tjera kanë vetëm nga 5 kuota pranimi, dhe shumica e tyre janë kuota të pambuluara. Vlerësimi i kandidatëve do bëhet me sistemin e 1000 pikëve, nga ku 30% të pikëve fiton nga nota mesatare dhe 70% të pikëve i marrin nga testi informatizuar. Pas një viti të suksesshëm në turizëm, Lezhë ka nisur përgatitjet për sezonin e ardhshëm, veçanërisht në Shëngjin dhe Dale. Gjatë takimit me bizneset, kryetari i bashkisë së Lezhës, Perindreu, shpreh se duhet të ketë bashkëpunim nga të gjithë aktorët për të kontribuar sa më mirë në këtë sektor të rëndësishëm, siç është turizmi. Në zonën turistike të Shëngjinit pritet të realizohen një sër investimesh në rrjetin elektrik, si dhe do të nisë ndërtimi rrugës së hidrovorit, e cila do të ndihmojë në çlirimin e trafikut. Këto investime u bën publike nga kryebashkiaku i Lezhës, Perindreu, i cili zhvilloi një takim me turoperatorët dhe përfaqësues të biznesit gjatë përgatitjeve për sezonin turistik. Do ketë ndërhyrje në sistemin energjetik që do bëhet më një herë, do kalohet nga 10-20. Po. Kilovolt, pa do ketë një forcim të ndjeshëm që nuk do ketë më problematik. Dhe do bëhet para sezonit, besoj se javën tjetër ose më në 10 ditë shfillon rruga nga Kunja në hidrovor, ne do t'i japim verës drejtim Dalës. Ndreu tha se një pjesë e konsiderueshme e bizneseve që operojnë në sektorin e turizmit në bregdetin e Lezhës janë debitor të taksave ndaj bashkisë Lezhë dhe nëse nuk do të shlyen këto detyrime, nuk do të jepen lejet për stacionet e plazhit. Ka kompani të rëndësishme në menaxhimin e plazhit që janë debitor në taksa. Nëse nuk do të shlyen detyrimet që janë në bashki në formën e taksave, ne do të operojmë pa diskutim me mos lëshimin e lejeve të stacionet të plazhit. Vitet e fundit, numri vizitorve në bregdetin e Shëngjinit dhe të Tales në Lezhë po vjen gjithnjë në rritje fal kushteve të mira, përmirësimit të infrastrukturës dhe plazheve të bukura.
Në vitin 2024, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut parashikohet që ta kalojnë Serbinë për shpenzime ushtarake, duke arritur objektivin e vënë nga NATO për 2% të PPB-s. Ndërkohë Malizi dhe Bosnjë-Hercegovina janë prapa pjesës tjetër të rajonit. Në Ballkanin Perëndimor, si shtet antar i NATO-s nuk e ka arritur ende objektivin për shpenzime prej 2% të prodhimit të brendshëm bruto. Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria parashikohet ta bëjnë këtë në vitin 2024. Serbia, që deklarohet si shtet neutral ndaj Aleancës Veriatlantike, është shteti kryesor në rajon për sa i përket shpenzimeve të mbrojtjes, të cilat arritën në 2% të prodhimit të saj të brendshëm në vitin 2023, e ndjekur nga Maqedonia e Veriut me 1.7% dhe Shqipëria me 1.6%. Ndërkohë Mali i Zi dhe Bosnjë-Hercegovina janë prapa pjesës tjetër të rajonit, përkatësisht me vetëm 1% dhe 0.7% shpenzime të parashikuara për mbrojtjen. Rritja e shpenzimeve ushtarake në Shqipëri dhe Maqedoninë e Veriut është e krahasueshme me tendencat në vendet e tjera anëtare të NATO-s. Këto shtete kanë miratuar një vendim 10 vite më parë për të rritur shpenzimet e mbrojtjes me 2% të prodhimit të brendshëm bruto. Deri në fund të vitit 2024, sekretari i përgjithshëm i Aleancës Jens Stoltenberg pret që 18 shtete anëtare të NATO-s të shpenzojnë 2% të prodhimit të brendshëm bruto. Ish presidenti amerikan Donald Trump ka kërcënuar sërish shtetet anëtare të NATO-s se do të ndjekë një linjë të ashpër ndaj tyre nëse nuk paguajnë plotësisht detyrimet financiare ndaj aleancës, me komentet e tij se nuk do të mbronte shtetet e NATO-s nëse sulmohen nga Rusia, sepse nuk i kanë përmbushur detyrimet e tyre për shpenzime ushtarake. Trump ka vënë në dyshim detyrimin e aleancës për t'i ofruar ndihmë çdo shteti anëtar në rast të rreziku sulmi, siç e parashikon neni 5 i traktatit themelor të aleancës. Mosmarrëveshjet në Ballkan mund të zgjidhen. Kancelari gjerman Olaf Scholz vet ofrohet për ndërmjetësim për heqjen e vetos dhe hapjen e rrugës për në Union për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kancelari gjerman Olaf Scholz ka paralajmëruar se Gjermania do të bëjë përpjekje të mëdha që të reduktohen vështirësitë dhe tensionet që ekzistojnë me shteteve të Ballkanit Perëndimor, si dhe me shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Nga Slovenia, në krah të homologut Robert Golob, Scholz foli për një lëvizje të re që do të ndihmojë këto shtete që të mos pengohen nga mosmarrëveshjet dypalëshe. Die Frage der weiteren Perspektive und Entwicklung für den westlichen Balkan. Gjermania po bën përpjekje të mëdha që të reduktojë vështirësitë dhe tensionet që ekzistojnë mes shteteve të Ballkanit Perëndimor, si për zgjidhjen e konflikteve dypalëshe dhe me shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Po përpiqemi të japim përgjigje shumë pyetjeve specifike që kanë lindur dhe që janë pengesë dhe për integrimin. Si mund ta çojmë tani përpara procesin e negociatave me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë dhe të mos pengohen nga mosmarrëveshjet me shtetet anëtare? Kjo vlen për çështjet mes Serbisë dhe Kosovës dhe sigurisht vlen edhe për pyetjen: çfarë do të ndodhë më pas me Bosnjë-Hercegovinën? Heqja e vetos do të ishte mundësi Greqisë dhe Bullgarisë që të mos marrin më peng përkatësisht Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në rrugën e negociatave për anëtarësimin e plotë në familjen evropiane. Megjithë mbështetjen, kancelari ju kujtoi shteteve ballkanike se anëtarësimi në Bashkimin Evropian nuk është një proces vendimarrje gjeopolitike, por që sipas tij lidhet gjithnjë me faktin se duhet ndërmarr hapa konkret për realizimin e reformave. Për të gjithë ata që shpresojnë për anëtarësimin në Bashkimin Evropian, ky nuk është një proces vendimarrje gjeopolitike, por që lidhet gjithnjë me faktin se nëse ndërmerren hapa konkret me reformat, kjo vlen për shtetet e Ballkanit Perëndimor dhe veçanërisht për Moldavinë, Ukrainën dhe Gjeorgjinë. Ne jemi këtu për të ndihmuar të gjithë këto shtete që të ecin përpara sa më shpejt të jetë mundur drejt Bashkimit Evropian. Scholz përmendi si instrument edhe procesin e Berlinit. Ne kemi vendosur që të përdorim procesin e Berlinit si një instrument për të përmirësuar veçanërisht bashkëpunimin rajonal. Kjo iniciative ka dëshmuar vlerën e saj vitet e fundit dhe ne kemi vijuar që ta intensifikojmë këtë bashkëpunim në mënyrë që të bëjmë përparim në Ballkanin Perëndimor. Kancelari gjerman i troqi vëmendje Brukselit që të mos qëndrojë si një vëzhgues, por të përpiqet konkretisht që të arrijë përparim të prekshëm në këtë rajon. Për mbarvajtjen e zgjedhjeve të 21 prillit në 4 komunat veriore me shumicë serbe, Kosova do të kërkojë ndihmë teknike Shqipërisë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Shqipëri do t'i kërkojnë këtij komisioni kamerat për monitorimin e procesit.
Kosova do t'i huazoj nga Shqipëria kamerat e cila do të përdoren më 21 prill në 4 komunat veriore të banuara me shumicë serbe ku qytetarët do të votojnë për apo kundër largimit të kryetarëve aktual e që janë shqiptar. Për këtë nevojitet një memorandum bashkëpunimi ndërmjet dy vendeve. Dalë shto specifika janë vetëm për krajnë teknike që do t'jipet, sepse është një procedure veçantë që do zhvillohet për marrjen në shfrytëzim dhe huazim nga KCZ-ja e Shqipërisë, për cilën do të kemi edhe një memorandum bashkëpunimi me ta. Për të funksionalizuar këtë, Komisioni Qendror i Zgjedhjes ka kërkuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjes i Shqipërisë huazimin e kamerave regjistruese dhe lopsave me ngjyrë matrikuluese. Komisionet komunale zgjedhore në veri aktualisht janë duke vërvlerësimin e qendrave të votimit. Është konstatuar se të gjitha qendrat e votimit, 26 sosh, në komunat veriore i plotësojnë kriteret ligjore për vendodhjen e tyre. Më 21 prill, KCZ-ja ka vendosur që të votojnë qytetarët e 4 komunave veriore për shkarkimin ose jo të kryetarëve shqiptar të dalë nga zgjedhjet e 23 prillit të vitit të kaluar. Kryeministri Kurti nuk do rriqet nga pozicionimi i tij për ndalimin e përdorimit të dinarit serb, ai ka deklaruar se vendimi për çështjen e euros si e vetmja monedhë për pagesa në Kosovë ka marrë Banka Qendrore, ndaj qeveria do ta mbështesë. Kosova nuk do të bëjë lëshime për dinarin serb, tha kreu i qeverisë kosovare Albin Kurti pas dështimit të diskutimeve në Bruxelles. Ne nuk jemi kundër që qytetarët serb të marrin ndihmë nga Serbia, por ato, ka thënë kryeministri, duhet të jenë në euro. Përkundër paralajmërimeve apokaliptike nga Beogradi, praktikisht nuk ka incidente në teren. Edhe në Leposavić, zveçan Zubin Potokën verit Mitrovicës, në për lokalit të ndryshme paguhet me euro, por gjithashtu edhe të mos harrojmë se janë mbi 33.000 gjerëllogari, ku serbët i marrin ndihmat e tyre në valutën euro që u jep qeveria Republikës Kosovës. Ne nuk jemi për t'u ndalur ndihmat që vijnë edhe nga Serbia, por nëse ato dërgohen në dinar, duhet të bëhen euro në Kosovë. Kryeministri kosovar ishte besim plot se në muajin maj Kosova do të antarsohet me të drejta të plota në Këshillin e Evropës. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Aradina e ka konsideruar si merit të aleatëve antarësimin në Këshillin e Evropës dhe jo të Albin Kurtin. Aradina i tha se qeveria Kurti duhet të shkarkohet me mocion dhe vendi duhet të shkojë në zgjedhje të parakoshme parlamentare. Ish-kryeministri Ramush Aradinaj ka deklaruar se Albin Kurti nuk pati asnjë merit në dhënien e rekomandimit nga Këshilli i Evropës që Kosova të bëhet antare e kësaj organizate. E mënyra se si i është kërku Kosovës pra të merë obligime shtes, është ndryshe nga praktika të më hershme. Për fatë keq, ne, këtë mënyrë të marrë së obligime që tani e kemi marrë, si kurse ta kështë marrë në kohë, me siguri se tani do të numëroj që ma shumë rezultate, pra edhe antarësimi NATO dhe kandidaturën për BE, me ndaj për kunder pengeshav që qeveria dhe kryeministri Kurti ua kanë zirë aleatëve, ata prapë që prapë arritën me arritë të rezultat, pra këtë sukses për Kosovën. A shkrejtë si është punë e tyre. Aradina i ka deklaruar se tashmë është koha për të paraqitur në parlament mocionin për shkarkimin e qeverisë Kurti. E ne spaj du të definojmë mënyrën si shkojmë zgjedhje. Pra është data pason pas procesit. E cili proces në qënë zgjedhje ka rëndësi, du të në shkarku qeveria Kurti. Pra, para se të flasim për datë, du të flasim për mënyrën, si shkojnë në zi. Ne kemi një mocion për shkarkim të qeverisë, pra, kështu është rada e punëve. Nëse shkojnë drejt në shpërbërjet kuvendit që kërkon 2/3, shkojnë si ishtë agenda e Kurtit kjo, që i bjen PDK, po ja plotësën kërkesën Kurtit, ose kanë koalicion me Kurtin për mënyrën si me ecë për para dhe zgjedhjeve. Kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës ka thënë se Kosova duhet të jetë vigjilente dhe e bashkuar me aleatët e saj për të përballuar kërcënimet e mundshme në veri të vendit. Në Sofia e ka rënë në sërish qeveria ndaj Bulgaria po shkon drejt zgjedhjeve të gjashta parlamentare vetëm brenda 3 viteve. Nuk dihet nëse qeveria e re bulgare do të shtojë kushte shtesë ndaj shtkupit.
Maqedonia e Veriut do të mbetet pengi Bullgarisë në një kohë të pacaktuar për mbajtjen e konferencës së dytë me Bashkimin Evropian për hapjen e negociatave, pasi në Sofje ka rënë sërish qeveria. Bashkimi Evropian tashmë duhet të vendosë nëse Shqipëria do të ecë vetëm në rrugën e negociatave, nëse asaj hiqet vetoja greke. Për Maqedonia si çështja e negociatave komplikohet, pasi më 24 prill ata votojnë zgjedhjen e presidentit të ri, ndërsa më 8 maj ata votojnë në zgjedhjet parlamentare. Kushti kryesor nga Sofia mbetet përfshirja e bullgarëve si komb shtet formues të kushtetut, gjë që nuk është realizuar ende nga politika maqedonase. Në kushtet kur Bullgaria po përgatitet edhe për një palë zgjedhje të përgjithshme, të gjashta që nga muaji prill i vitit 2021, nuk dihet nëse qeveria e re do të paraqesë kushte shtesë për Shkupin. Në rast se Shqipëria do të gjejë një marrëveshje me Greqinë, atëherë vendi ynë do të avancojë i vetëm drejt antarësimit të Bashkimit Evropian, pasi të dyja shtetet janë konsideruar në çift nga Brukseli, duke mbajtur kështu peng njëra tjetrën vitet e fundit. Presidenti bullgar Rumen Radev duhet të caktojë një qeveri në detyrë dhe datën e zgjedhjeve të reja, të cilat duhet të mbahen brenda 2 muajve. Bullgaria do të votojë për zgjedhjet e Parlamentit Evropian më 9 qershor dhe ndoshta dy palë zgjedhësh mund të mbahen brenda kësaj dite. Ky shtet është i mbërthyer nga paqëndrueshmëria politike që nga protestat e mëdha kundër korrupsionit që u mbajtën në vitin 2020. Përgjatë një vizite pune në një bazë ushtarake, presidenti rus Vladimir Putin deklaroi se Rusia nuk do të sulmoj vendet e NATO-s, por ai theksoi se nëse Perëndimi furnizon me avion luftarak F-16 Ukrainën, ato do të rrëzohen nga forcat ruse. Rusia ka deklaruar se nuk do të sulmoj Polonin, shtetet e Baltikut apo Republikën Çeke, por nëse Perëndimi furnizon me avion luftarak F-16 Ukrainën, ato do të rrëzohen nga forcat ruse. Së pari, nëse ata furnizojnë me avion F-16, kjo nuk do të ndryshojë situatën në fushën e betejës, dhe ne do të shkatrojmë avionët sigurisht. Nëse ata përdoren nga aerodromi në vendet e treta, do të bëhen objektiva legjitime për ne, kudo që mund të ndodhen. Duke folur në një bazë ushtarake me pilotët e forcave ajrore ruse, Putin nuk e sqaroi termin kudo ku ndodhen, por kjo le të kuptohet se ato mund të goditen nga rusët dhe në hapësirat e vendeve të NATO-s fqinje me Ukrainën, çka mund të përbënte shkak për zërimin e luftës, ashtu siç kanë paralajmëruar shumë zyrtar perëndimor. Mundësia që ne të sulmojmë si Polonin apo shtetet baltike është absurde. Me këto deklarata po tremin edhe çekët. Deklarata e Putinit vjen pas komenteve të bëra më herët nga ministri i jashtëm Ukrainës Dimitri Kuleba se avionët F-16 do të mbërrijnë në Ukrainë në muajt e ardhshëm. Belgjika, Danimarka, Norvegjia dhe Holanda janë ndër vendet që janë zotuar të dhurojnë F-16, për të cilët Ukraina ka muaj që i kërkon. Një koalicion vendesh ka premtuar gjithashtu të ndihmojë në trajnimin e pilotëve ukrainës që të përdorin avion F-16. Nga ana tjetër, vende si Franca nuk e kanë përjashtuar mundësinë e dërgimit të truave ushtarake në Ukrainë, duke thënë se nëse Rusia fiton luftën, nuk do të mjaftohet me kaq, por do të vazhdojë edhe në Europë. OKB ka ngritur alarmin se uria në Gaza mund të jetë krim lufte. Shumë vende i kanë bërë presion Izraelit të ndryshojë mënyrën se si po lufton kundër Hamasit për të kursyer civilët nga vdekja dhe të lejojë ndihmat në Gaza. Pas muajsh për alejmërimesh, një raport i fundit i mbështetur nga OKB-ja ka ofruar prove të forta statistikore se katastrofa humanitare në Gaza po shndërohet në një zi buke të shkaktuar nga njeriu. Ajo ka rritur presionin dhe Izraelit për të përmbushur përgjegjësitë e tij ligjore për të mbrojtur civilët palestinezë dhe për të lejuar furnizimet e duhura të ndihmës humanitare për njerëzit. Zyrtari më i lartë i OKB-s për të drejtat e njeriut, Volker Turk, ka bërë të ditur se Izraeli mban fajin më të madh që po e përdor urinë si një armë lufte në Gaza, dhe sipas tij, nëse kjo vërtetohet, do të përbënte një krim lufte. Foshnjët po vuajnë gjithashtu nga keq ushqyerje dhe disa prej tyre janë në gjendje të rëndë në spitalin Kamal Adwan të Gazës Veriore. Agjencitë e ndihmave thonë se dërgesat në Gaza, shumica e të cileve janë shkatruar nga bombardimet e Izraelit, janë penguar nga burokracia dhe pasiguria që nga fillimi i luftës. Mungesa e furnizimeve ka detyruar Jordaninë si dhe vendet e tjera përfshirë Shqipërinë dhe Britaninë e Madhe të hedhin ndihmë nga ajri. Ndërkaq, në rrjetet sociale ka dalë në qarkullim një video ku ushtarët izraelit shfaqen duke u tallur me të brendshmet e një gruaje palestineze. Në të kaluarën kanë ndodhur incidente të ngjashme dhe prokuroria ushtarake ka lëshuar paralajmërime për ndjeje penale. Postimet vinin një kohë kur Hamasi dhe Izraeli akuzohen të dy për krime të rënda lufte. Një ekip ekspertësh i OKB-s ka për të ditur këtë muaj në një raport se kishte arsye dhe prova bindëse se dhuna seksuale përfshirë përdhunimet në grup kanë ndodhur gjatë sulmit të 7 tetorit nga Hamasi.
Të dielën miliona votues në Turqi do t'i drejtojnë qendrave të votimit për të zgjedhur kryetarët në zgjedhjet lokale. Opozita turke po përgatitet të mundësërisë Erdogan në Stamboll me synimin për t'i dhënë fund pushtetit të tij shumë vjeçar të presidentit. Opozita turke synon t'i japë një goditje presidentit turk Recep Tayyip Erdogan në zgjedhjet lokale të së dielës. Votimet mbarkombëtare më 31 mars mund të përforcojnë kontrollin e presidentit Erdogan pas dy dekadash drejtimin e Turqisë ose të sinjalizojnë ndryshim në peizazhin thellësisht të ndarë politik. Me një ndikim të veçantë është vota e kurdëve, pasi mund të jetë vendimtarët për garën për kryetar. Shpresat e opozitës për transformim u ushqyen nga rezultatet e zgjedhjeve lokale në vitin 2019, kur ata mundën partinë e Erdogan në dy qytetet kryesore, Stamboll dhe Ankara. Analistët e shohin votimet e së dielës si një matës mbarkombëtar të mbështetjes së Erdoganit dhe qëndrueshmërisë së opozitës. Një garë e ngushtë pritet në qytetin që është shtëpia më shumë se 16 milion banorëve. Në vitin 2019, kur Erdogan dhe partia e tij humbën Stambollin, ishte një goditje e madhe dhe ishte një tronditje për reputacionin e tij, që deri atëherë ishte impamposhtur, i pathyeshëm. Pra, nëse ai do të ketë sukses të kthejë Stambollin, kjo do të thotë se ai do të jetë në gjendje të zgjerë pushtetin e tij. Sondazhet tregojnë Imamoglu dhe kandidatin Murat Kurum në një garë të ngushtë në Stamboll. Megjithatë, një fitore Imamoglu do të rigjallëronte opozitën. Këtë herë, ai po garon në zgjedhje lokale pa mbështetjen e partisë kryesore pro-kurde të Turqisë. Sipas mediave ndërkombëtare, nëse Erdogan sërish do të marrë Stambollin, do të jetë në gjendje të zgjeroj pushtetin e tij në administratat lokale, si dhe mund të kërkojë ndryshim në kushtetutë për t'i mundësuar atij të qëndrojë përsëri si president deri në vitin 2028. Partia Erdogan është dëmtuar nga një rritje e mbështetjes për Partinë Islamike të Mirëqenies së Re për shkak të qëndrimit të saj të ashpër kundër Izraelit lidhur me konfliktin e Gazës. Retorika e Erdoganit kundër Izraelit ka qenë e ashpër, por Ankaraja ka mbajtur lidhje tregtare me Tel Avivin, duke tërhequr kritika nga kjo parti islamike, e cila ka ndikuar në zemërimin e turqëve që duan që qeveria të jetë më aktive në mbështetjen e palestinezëve. Flasim për sport, Anglia dhe Franca konsiderohen favorite për të fituar kampionatin evropian të këtij viti, më pak të kuotuar se ta gjenden Gjermania dhe Spanja. Me kompletimin e grupeve të Euro 2024 kanë nisur parashikimet për fituesin e turneut. Pasi arriti deri në finalen e madhe të edicionit të shkuar, Anglia konsiderohet si favorit i madh për të ngritur lart trofeun. Treluanët do të provojnë që të jenë kompetitiv falë dhe pjekurisë sulmuesit kryesor Harry Kane. Shanset e triumfit në Euro 2024 të bomberit të Bayern Munich me shok luhatën rreth 22% të shanseve. Anglia nuk duhet ta ketë problem të kalojë edhe grupin me Serbinë, Slovenin dhe Danimarkën. Kandidat tjetër i madh për fitore janë nën kampionët e botës, Franca. Gjelat janë në një grup me Holandën, Polonin dhe Austrinë. Gjithsesi, besimi për të shpallur kampion i Europës është 22%. Më pas, gjende Gjermania, mikpritëse e turneut. Fitoria pikërisht ndaj Francës dhe Holandës ka shtuar besimin e tifozve të kjo kombëtare. Suksesi i skuadrës së Nagelsmann konsiderohet me rreth 14%, teksa nuk do të ishte problem kalimi për te grupit me rivalet si Skocia, Hungaria dhe Zvicra. Spanja, rivalja e Shqipërisë në fazën e grupeve, gjendet vetëm me 4 ta në këtë renditje, me kompani që e vlerësojnë fitoren e Iberikve me 13%. Në letër, Shqipëria nuk gjendet në mesin e kombëtarëve pretendente për të fituar trofeun. Gjithsesi, fusha e blerë shpresojmë që të tregojë të kundërtën. Kushezind janë më pak të kuotuar për të fituar Europianin mes 24 kombëtarëve pjesëmarrëse. Teksa, lojrat olimpike në Paris do të mbahen në korrik, shumë pasi shirë kanë krijuar atlete, medalje dhe kohëmatës në forma çokoladash. Mes tyre ka edhe vezë pashke, çmimet e të cilave shkojnë deri në 2500 euro. Veza tradicionale të çokoladës së pashkëve janë shndëruar në personazhe me tematikë sportive në disa dyqane në Paris. Pasticerët po krijojnë çokoladë nga më të ndryshme, teksa në bazë ka element për lojrat olimpike të cilat po afrohen. Çokoladë si atlet garash dhe kohumatës në formë veze, podiume dhe medalje të ndryshme kanë zbukuruar dyqanet përpara festës së Pashkëve, të cilat mbahen të dielën, si dhe në pritje të lojrave të cilat do të zhvillohen më 26 korrik deri në 11 gusht në Paris.
Në dyqanin La Maison de Chocolat, pasticeri Nicolas Closeau ka krijuar një pjesë qendrore gigante çokollate që peshon 7.6 kg. L'inspiration de cette collection de Pâques 2024 me paraît. Frymëzimi për këtë koleksion të Pashkëve të 2024-s duket mjaft i qartë, pasi ky vit i kushtohet sportit në Francë. Kështu ne e transformuam këtë vezë në një objekt që simbolizon sportin. Dhe kjo është arsyeja pse kjo vezë u shndërrua në një kohë matës dhe personazhet atlet të garave. Pjesa e kësaj veze i ngjan një kohë matësi të ndalur në 20.24 sekonda, si omazh për vitin e lojrave olimpike të Parisit dhe përmban tre atlet të garave me thas të vendosur rreth një piste e gjitha me çokoladë. Kjo vezë kushton 2500 euro, por dyqani ka ofruar gjithashtu një alternativë për njerëzit, të cilët mund të blejnë atletët me vezë çokolate, të aromatizuar me çokoladë dhe karamel, të cilat shiten me një çmim të lirë. Diku tjetër në Paris, në dyqanin Edouard Chocolatier, janë krijuar atlet lepurush që përmbajnë vezë të stolisur me medalin numër 1 dhe vezë në një podium me shije festoku dhe çokoladë krokante. Lojrat olimpike të Parisit do të shndërrohen në një festë madhe, dhe kjo është tematike gjithshkaje që ne pasiçerët krijojmë. Unë jam parizian dhe nuk kam parë kurrë lojra olimpike në Paris, kështu që është një ngjarje mjaft e rrezikshme dhe mendoj se duhet ta mbështesim këtë event sa më shumë që të mundemi. Blerësit që përgatiten për të festuar Pashkën të dielën bëjnë të ditur se janë shumë të kënaqur me krijimet me temë sportive, duke shtuar se kjo rrit entuziazmin e tyre për olimpiadën. Shkojmë në publicitet.